Gazetarja Marsila Shereti ka zgjedhur që t'i kushtoj vëmendje ditës botërore të dhunës, duke sjellë në vëmendje dhunën psikologjike. Jo dhunën fakt, që unë do thoja, edhe kur ne nuk e vëmë re, ndodh që pa dashur ta ushtrojmë te kolegët tanë, apo në ambientin e punës, apo tek familjarët tanë. Është një e rëndësishme dhe problematika e sa dhuna fizike, kështu që gjithë vëmendja vërtet duhet t'i kushtohet në këtë ditë botërore të saj. Por kemi edhe një tjetër vëmendje psikologjike që e kuptove që më ke dhunuar. Ju aq shumë sa që të ka dhunuar, le themi, pandemia psikologjikisht, do thoja. Kjo është e vërtet, por gjithsesi dhuna psikologjike duhet të marri po aq shumë vëmendje sa çmer edhe dhuna fizike. Kështu që unë mendoj të ndjekim tashmë intervistën që Marsi e ka bërë me psikologën dhe pedagogën Ariana Muçaj. Mirë ngjitesë dashur teleshikues, ditën e sotme do flasim për dhunën, por jo dhunën fizike që e kemi përmendur shpeshherë në emision, por për dhunën psikologjike. Duke kuptuar se çfarë është dhuna psikologjike dhe si bjem pre dhe jemi ne dhunues në një farë mënyrë. Dhe për më shumë për këtë pjesë do na flasë edhe pedagoga jonë e psikologjisë, që është Ariana Muçaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjese. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit juve. Duhet tani se intervistën me pyetjen se çfarë është dhuna psikologjike. Një pyetje shumë e drejtë, sepse të gjithë flasim për dhunën, flasim për llojet e dhunës, por harrojmë atë që është më kryesore, dhuna psikologjike. Kur flasim në aspektin psikologjik, ne e dim që kemi të bëjmë me pjesën emocionale të individit, kemi të bëjmë atë që ne i themi ngarkesa e përditshme emocionale që ne të gjithë duam apo s'duam e kemi gjatë ditës, dhe mënyra se si ne zbrazemi nga kjo ngarkesë emocionale. Në fakt, të quash dhunë psikologjike, me njëherë mendja të shkon direkt e pjesa saj që ne i themi të bërtasësh, të nxjerrësh agresivitetin në një farë mënyre, të ngresh zërin, pra luhatit e intonacionit të në të zërit, por mbi të gjitha, fyerjet, kërcënimet që ne bëjmë, neglizhenca emocionale që bëjmë. Të gjitha këto janë të lidhura me atë që ne i themi pjesë e dhunës psikologjike tek individi. Kur flasim për pasojat e dhunës psikologjike, mund të themi që në disa raste ndoshta janë më të rënda se sa ajo që është fizike? Kjo është e vërtet, sepse gjithmonë flitet për pasojat afatgjata të dhunës, të gjitha llojeve të dhunës. Por mos harrojmë që kur dikush të fyen, kur dikush të kërcënon, ne përjetojmë patjetër diçka që jo rallëherë e përjetojmë, siç mund të jetë ndjenja e fajit, e turpit, ndonjëherë irritimi, pjesë frustrimit të brendshëm. Dhe këto janë të lidhura me ato që ne i themi pasojat afat shkurtra dhe afat gjata tek individi. Pra një person i cili gjatë gjithë kohës ndihet i fyer, gjatë gjithë kohës tallen me të, patjetër që do ta përjetojë këtë gjë edhe në një periudhë kohore më të largët, sepse do të fillojë të ndiejë çfarë. Pjesën e asaj që ne i themi uljen e vetvlerësimit të vetja. Me uljen e vetvlerësimit të vetja, individi do të shikohet si i paaft në kryerjen e disa detyrave që merr përsipër për të realizuar. Ose kur kemi kërcënime, shpeshherë kur jemi të kërcënuar, patjetër që ne ndjejmë ndjenjë ankthi, shoqërohemi pikërisht me këtë ndjenjë. Është një emocion që dashur pa dashur secili prej nesh e përjeton atë. Por nëse ky ankth vazhdon për një periudhë të gjatë kohore, pra individi mësohet me këtë gjendje, edhe reagimet e tij do të jenë po të ndryshme nga ato që mund të reagosh kur je në një gjendje normale që ti nuk je ose nuk e ndjen këtë lloj kërcënimi, flasim nga individ të ndryshëm ose nga personi i cili është duke ushtruar formën e kërcënimit. Pra do thosha pasojat i kemi edhe të menjëhershme, por edhe në një periudhë më të gjatë kohore. Prandaj shpeshherë themi që nevoja e profesionistëve psikolog duhet të jetë her pas here. Pra ti nuk mund të pretendosh që me një të shkuar te psikologu ti zgjidhet çdo gjë. Jo. Sepse këto janë emocione që e shoqërojnë individin pothuajse gjatë gjithë zhvillimit të tij. Dhe duke qenë se ti nuk ndihesh shëndetshëm në zhvillimin tënd emocional, do të thotë që ti ke pengesa. Këto pengesa mund të shfaqen ku në marrëdhëniet e tua me të tjerët, në pjesën tënde të komunikimit, pra ti mund të jesh më shumë turp për të shfaqur para të tjerëve. Janë gjëra që dashur pa dashur bëhen pjesë e asaj që ne i themi faktori dhunës psikologjike. A mund të themi që ne dashur pa dashur bëhemi dhunues psikologjik të personave që kemi përreth, edhe si mund ta kuptojnë që po cënojmë dikë?
Po patjetër që bëhemi, sepse ne jemi qenie të gjalla, duke qenë se unë e thash pak më sipër, jemi të shoqëruar emocionalisht gjithkohës, ne kemi marrëdhënie familjare, kemi marrëdhënie shoqërore. Ju e keni vërej që jo gjithmonë jemi kaq të qetë, jo gjithmonë flasim dhe buzqeshim, por ne kemi dhe gjendje emocionale të luhatshme, kjo në varësi të përjetimeve që ne kemi kaluar. Për shembull, ne mund të ngrem zërin në familje, pra mund të bërtasim me një volum më të lartë zëri kundrejt fëmijëve, kundrejt bashortit, kundrejt prindërve. Pra kjo është një formë dhune e cila sado e vogël të jetë ajo, ushtron presion mbi individin tjetër mbi cilin neve jemi duke ushtruar këtë tonalitet të lartë zëri. Por jo vetëm aq. Kemi dhe raste për shembull kur ne në formën e një batute, pra i vendosim dikujt një nofk. Dashur pa dashur në familje zakonisht kemi fëmijë që janë të shëndetshëm dhe ne përdorim disa terma popullor, bullafiq, pra ose e shoqërojmë me diçka që ai pëlqen shumë ushqimin. Por mos harrojmë që ky individ nuk është vetëm nga pikpamja që ne jemi duke ja bërë këtë gjë në mënyrë shumë paqësore dhe shumë të ëmbël, por janë dhe pjesëtarët e tjerë të familjes të cilët e vënë pikërisht në lojë me këtë terminologji që ne ja kemi bashkangjitur. Pra, ne bëhemi dhunues psikologjik pa e kuptuar dhe pa e ndjerë, edhe ndonjëherë pse nuk e bëjmë në formë dashakeqe, por kjo vjen te pjesa e pavetdijshme, edhe kur ngrejmë tonalitetin e zërit, për shembull kur kthejmë përgjigje. Shpeshherë në familje për shembull ndihet shumë dhuna psikologjike prindrit kundrejt fëmijëve. Dhe kjo është pjesa domethënë që është çik më e dukshme. Por është edhe dhuna midis bashortëve, që shpeshherë bashortët e shikojnë si një marrëdhënie komunikimi midis tyre, por që në shumë raste bën pjesë edhe te dhuna psikologjike, sepse në shumicën e rasteve trysnia, presioni që ushtrohet nga njëri partner te partneri tjetër për efekt të kohës, pamundësive kohore që ne kemi për të arritur detyrat që i kemi ngarkuar vetes në marrëdhënie në çift, ndonjëherë bën që kjo dhunë psikologjike të jetë prezente. Pra, mos harrojmë që duke qenë se jemi qenie të gjalla, ne nuk shkëputemi dot që mos bëhemi pjesë e përdorimit të dhunës psikologjike nga ana jon kundrejt individëve nga të cilët ne rrethohemi. Ju e thatë që dhuna psikologjike ndaj prindit dhe midis prindit dhe fëmijës është shumë e rëndë, por si mund ta shmangim këtë pjesë? Në fakt nuk mund të pretendojmë që sa herë që ne ngrejmë volumin e zërit, ne jemi duke ushtruar dhunë, sepse ka individ të cilët tonalitetin e zërit e kanë të tillë. Në pjesën e tyre të komunikimit, pra janë njerëz që nuk flasin me një tonalitet të njëtrajshëm, por janë njerëz që për të tërhequr vëmendjen mund të ngrenë dhe zërin, dhe kjo nuk do të thotë që ne jemi patjetër pjesë e dhunës psikologjike. Por kur flasim te aspekti i komunikimit me fëmijën, ne menjëherë si prindër mund ta kuptojmë që jemi duke ushtruar dhunë. Pse? Tonaliteti jonë i zërit ndryshon në bazë të komunikimit dhe në bazë të asaj të atij veprimi sjellor që fëmia ka kryer dhe ndoshta ne nuk na pëlqen, për t'i tërhequr vëmendjen kur ne nuk arrim nëpërmjet formave tona të komunikimit, për ta zgjidhur si problematik. Duke parë që fëmia reagon dhe tërhiqet për në mbrojtje të asaj që ai, të atij veprimi që ai ka kryer, detyrimisht që prindi harron që është në rolin e prindit dhe ky tonalitet zëri pastaj kalon në formën e një dhune kundrejt fëmijës. Për shembull që mund të jetë detyrim për të bërë diçka që fëmia nuk dëshiron ta bëjë. Dhe në këtë moment aty menjëherë ne kuptojmë që kjo është dhunë psikologjike e ushtruar dhe prindi fare mirë mund ta kuptojë këtë pjesë. Për sa i takon pjesës për ta parandaluar, nëse ne mund ta parandalojmë kundrejt fëmijës këtë dhunë psikologjike, unë do thoja që menaxhimi emocional që duhet i bëj prindi pjesës së tij emocionale, kjo do të cilë i pastaj edhe parandalimin do themi të ushtrimit të dhunës në familje, jo vetëm ndaj fëmijës, por edhe kundrejt çdo pjesëtari tjetër të familjes. Prandaj shpeshherë ne psikologët e ngrem zërin dhe themi që mirë është që fëmijët gjatë kohës që ata zhvillojmë ne t'i mësojmë me menaxhimin e tyre emocional. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse një fëmijë do prezantohet në një ambient publik. Prezantimi mund të sjellë ndjenjën e turpit tek ai, ndjenjën e fajit që nuk është duke realizuar ashtu siç do atë që do të prezantojë. Dhe kjo vjen për efekt të mos menaxhimit të tij emocional, por tek fëmia ne e kuptojmë fare mirë. Nëse ndodh tek një i rritur, atëherë do të shikojmë që ai nuk e ka një zhvillim të sigurt, të suksesshëm, ashtu siç ne themi, ato që quhet pjesa e menaxhimit të emocioneve brenda tij.
Do të ndalesha pak të personat që dhunohen psikologjikisht. Si mund ta kuptojnë që shakaja ka një limit dhe tashmë batuta që është ndaj ti apo asaj është një dhunë psikologjike dhe si duhet të reagojnë? Të gjithë kemi qenë pjesë të shakave, të batutave që bëjmë njëri tjetrin, por ndonjëherë këto batuta bëhen të tepruara. Unë e përmenda pak më sipër kur ne për shembull i vendosim epitete në rrethin familjar fëmijëve që janë të shëndetshëm dhe kanë një oreks për ushqimin. Por edhe kur jemi midis njëri tjetrit në grupin ton ku ne bëjmë pjesë, gjithmonë duhet të kuptojmë që pala tjetër, pavarësisht mënyrës se si ne jemi duke e përcjell informacionin gjatë bisedës ose komunikimit që kemi, nëse ka një limit edhe në pjesën e komunikimit, pra ti nuk mundesh gjatë gjithë kohës të vësh tjetrin në loj. Pra ti nuk mundesh, qoftë edhe pa dashje, ta fyesh atë për një paaftësi që ai e ka të dukshme. Dhe kjo pasaj do të cili dhe reagim nga pala tjetër. Po ku e kuptojmë? Ne e kuptojmë fare mirë sepse, unë thash, ne jemi qenie njerëzore dhe jemi të mbushur emocionalisht. Një ditë zgjohemi mirë dhe jemi të harreshëm, të gëzueshëm, por një ditë ndoshta gjumi ka qenë i shqetësuar dhe kjo gjendje emocionale nuk është ajo që ne jemi mësuar të kemi në përditshmërinë tonë. Dhe nëse do të përplasemi me një bisedë ku ne vihemi në lojë, me një bisedë ku ne bëhemi objekti asaj loje, menjëherë reagimet tona do të jenë edhe në një forum më të dhunshme nga reagimi normal që ne kemi. Dhe atëherë personi përballë do ta kuptojë fare mirë që është duke bërë një veprim jo të kënaqshëm kundrejt palës tjetër. Por secili prej nesh e di që në komunikim ka gjithmonë limite. Pra ti nuk mundesh të kalosh cakun e limitit në komunikim kundrejt çdo kolegu, kundrejt çdo individi me të cilin ti je duke bashkëpunuar. A mund të themi që ne jemi një shoqëri dhunuese pasi sa po dalim në rrugë dëgjojmë të bërtitura, qoftë në urban, qoftë nga shoferët e makinave që zihen me njëri tjetrin, ndoshta me gjuhën e tyre të komunikimit që është boria? Unë do të thosha që dhuna verbale tek ne ekziston, si në çdo shoqëri. Pra jo vetëm në Shqipëri, sepse gjithmonë pretendojmë që ne jemi një popull gjak nxehtë dhe shprehim më shpejt gjendjen tonë emocionale. Por faktike, dhuna verbale, jo vetëm në familje, edhe në rrugë kur dalim, ne jemi prezent dhe gjithmonë e ndjejmë që ekziston një dhunë e tillë. Kur vim te pjesa e dhunës psikologjike, unë do të thosha që kjo dhunë duhet të jetë e vazhdueshme. Pra kundrejt një personi, nuk mund të pretendojmë që dëgjuam një ofendim në rrugë dhe të pretendojmë që kjo është dhunë psikologjike që ai ushtron kundrejt personit që është duke e fyer. Jo, duhet të jenë persona të cilët në vazhdimsi, në një har kohor, po themi, që ndodh gjatë gjithë kohës fyerja, kërcënimi, pra neglizhenca, të gjitha këto janë elementë që duan një periudhë kohore që personi të kuptohet që është i dhunuar psikologjikisht. Pra nuk mund të pretendojmë që dy adoleshent që fyen njëri tjetrin janë duke ushtruar dhunë midis tyre sepse ata mund të jenë shok. Ne dëgjojmë vetëm një pjesë të bisedës së tyre. Por nëse ne do të jemi pjesë e këtij grupimi dhe do të shohim që ky individ ka e ushtron gjatë gjithë kohës këtë, atëherë patjetër do të kalojmë te ai fenomeni që ne do të themi bullizëm që i shkaktohet individit dhe nga kjo rrjet edhe dhuna psikologjike brenda saj. A mund të themi që shteti ose edhe institucionet përkatëse mund të ushtrojnë dhunë psikologjike ndaj nesh, qoftë në këtë periudhë pandemie? Besoj se po. Dhe kjo ndihet me frikrat që tregon shoqëria, sidomos në rastin e vaksinimit që po ndodh në shoqërinë tonë. Ka një mungesë ose më saktë një përplasje informacioni midis anëve pozitive, efekteve pozitive që ka vaksina dhe efekteve negative që ka vaksina. Pra ne njohim shumë herë më shumë efektet pozitive dhe shumë herë më pak efektet negative të vaksinës dhe kjo paqartësi pasaj sjell dhe frikën në popullsi. Në momentin që ti e vendos diçka me detyrim, ti jeni të bindur që ky është një ushtrim i dhunës psikologjike dhe kjo e tregon më së miri pastaj edhe mënyrën se si reagon shoqëria për aq kohë sa ti ndihesh i detyruar të bësh diçka kundrejt dëshirës tënde. Pra, ne themi respektimi i lirisë dhe të drejtave të njeriu, dhe për aq kohë sa mendojmë që nuk preken dhe nuk cënojnë liritë dhe të drejtat e mia, nuk ka pse çdo gjë të jetë me detyrim. Ligji vërtet na detyron, por në rastin e një vaksinimi të detyrueshëm, unë do të thosha që ky nuk është ligj
dhe aq më tepër që në hapat e parë të zhvillimit të pandemisë u fol që do të zhvillohet një vaksinë dhe jo e detyrueshme. Kjo tregon tashmë që duam apo nuk duam, ne jemi pjesë e ushtrimit të dhunës psikologjike, patjetër për aq kohë sa ndihet ky presion, kjo trysni. Pra këto masa drastike që po merren, si me largimin nga puna. Pra ky është një formë presioni që bëhet. Pra individi ndihet më shumë i friksuar se do të humbi vendin e punës, do të humbi disa të ardhura për mbijetesën e tij dhe dashur pa dashur ti e shtyn atë për të bërë diçka kundrejt vullnetit ose dëshirës së tij. Pra është njësoj atë që ne përmendëm pak më sipër. Kur i themi një fëmijë mos e vendos dorën atij se të ndjekë korrenti. Por nëse ja shpjegojmë dhe i themi që këto ka këto pasoja, fëmia për moshën që ka nuk do na kuptoj, por ne nëpërmjet komunikimit fare mirë do t'ja shpjegojmë këtë gjë. Dhe t'jeni të bindur që ai nuk do afrohet, por në momentin që ne ja ndalojmë në mënyrë reptësore dhe i themi jo atje, jo atje, pra fëmia do të vendosë dorën atje. Unë them që ka shëmbuj plot, pa fund, që ne mund të gjejmë kur shteti ushtron një formë dhune psikologjike mbi shoqërinë, por në shumicën e rasteve, si që kemi rastin e pandemisë, unë do të thosha që vaksinimi me detyrim pa tjetër që ka efektin e asaj që ne i quajmë dhunë psikologjike tek individi. Cilat janë këshillat që duhet jepni të gjithë personave që ndoshta në dëgjojnë dhe që janë dhunuar psikologjikisht ose vijojnë të dhunohen? Me qënë se jemi në mëngjes, unë do të thosha që gjëja partë të zgjohemi me njëmi mëngjes të këndshëm midis njëri tjetrit, sidomos në familje, dhe asnjëherë mos të ngrem volumin e zërit kundrejt fëmijës, e cili është pak qumash në mëngjes, sepse kemi orarin e shkollës, por prindi për të vazhduar rutinën e ti dhe duke dashur të vërë në vi orarin që ai ka, fillon edhe ushtron një formë presionin mbi fëmijën, pra vishu shpejt, ha shpejt, ti nuk bën asnjë gjë, ti je dembel. Mirë po, në qofë se kjo është në mënyrë të përsërishme, sepse fëmija zgjohet çdo mëngjes, dhe kjo bëhet rutinë edhe për prindin, pa tjetër që fëmija do reagoj. Dhe në momentin që reagon, atër ti e kupton që ti si prind ke shkaktuar një formë të dhunës psikologjike pa dashur dhe pa e kuptuar. Kështu që mirë është që prindit jenë pak më të vëmendshëm kur komunikojnë me fëmijët, të përpiqen që të respektojnë pjesën e komunikimit, por mbi të gjitha unë do thosha të jenë të kujdesshëm në atë që duan të bëjnë dhe duan të përcjellin tek fëmijët. Kjo ka shumë rëndësi që të kuptohet edhe ai fenomeni që dhuna sjell pikërisht pasoja. Qofta jo psikologjike, apo çdo formë tjetër e dhunës, pa tjetër që pasoja do reflektohen me reagimet e pjestarve që ne kemi përbalë. Unë ju falenderoj shumë për të intervist dhe të gjitha informacionet që na datë. Faleminderit juve. A mendoni se është e përhapur në Shqipëri dhuna psikologjike? Po. Çfarë është dhuna psikologjike për ju? Po, dhunë psikologjike, le të themi, që nga marrëdhënie burre-grua, çifti, nëse është agresiva, i dhunshëm, a mënyra se si flet, a mënyra se si sillet, dhunë psikologjike është. Ju i keni bërtitur në një fëmijëve tuaj? Unë jo, jam natyrë butë të mdrejtë. Me të vërtet? Për zote. Po, nëse do shikonit një qift në rrugë që bërtasin ose zien, do ndërhynit? Fare se si, do, nëse do i kisha pram, pa tjetë do i të shabë bëj kujdes. Por juve, janë të informuar vajzat e reja ose të gjithë për dhunën psikologjike se çfarë është dhe si të ndalojnë apo e tolerojnë vetë? Shiko, brezi i ri, le të themi, marrin informacione, din si sillen, nuk e lejojnë veten. Brezi jon edhe mundet që të ketë duruar një çik. Të reja sot nuk e besoj domun. Gjithsesi, me këto që po shohim, një femra duhet të mbajë qendrim tëm dhe ta ruajnë veten e vet nga këto lloj dhunash, nuk e di, të shkëputen një herë për gjithmonë. Nëse shohin dhunë, personi nuk ndryshon, karakteri është i formuar. Dhuna psikologjike është nga politika, nga familjarët nuk kanë. Kjo situata që pëndodhë tani me presionin e vaksinës, si pas jush, është dhunë psikologjike? Pa, dhe kjo është një opcion që nuk duhet ushtru dhunë psikologjike, detyrim dhe mëzdoshim që ta bëjmë. Vartë në dëshirë të... Ju jeni dhunuar ndonjëherë në jetën tuaj psikologjikisht? Unë personalisht jo, po të herët e shohim që... Sa e përhapur është dhuna psikologjike në Shqipëri? E përhapur,
70%. Mendoni se ju keni dhunuar ndonjëherë pa dashur vajzën, fëmijët, jo, psikologjikisht? Në jetën time jo aty. Nuk i keni bërë ndonjëherë ndonjë dënim, nuk ju keni bërë ti? Jo, jo, asnjëherë ti. Ju veti? Si që jam veti ashtu kam edhe vajzën. A ju veti jeni dhunuar ndonjëherë psikologjikisht ose fëmijët tuaj në shkollë, nga shoqëria? Jo, se besoj, jo, do më kishin treguar, jo. Po ju vet? Asun. Kote fundit shumë shkapur. Po e kuptoni që është dhunë psikologjike dhe ndryshon nga një gjë tjetër? Ndryshon nga një gjë tjetër, do thua shtip. Përditshmëria tek ne është shumë e vështirë. Ju vajzës në rastin konkret ose dikujt i keni dhunuar ose pa dashur jeni bërë pjesë e një dhune psikologjike? Nuk bëhet fjalë asnjëherë. Ju vet jeni dhunuar ndonjëherë psikologjikisht? Fare. Nga kush? Nëse do dhunoheshit, qoftë në shoqëri, nga shoqëria. Dhe të shi, nuk kam ndonjë gjë nga shoqëria që kështu jam. Okej. Okay. Jini okej. Okay. Mendoni se do reagonit apo do heshtnit, nëse do ndodhte? Do gjeja 20 mesme, asnjëherë. Nga rasti që ndodhin shumë e prapër është. Mendoni se siguri. Mendoni se shoqëria reagon ose vajza ose dikush tjetër që është i përfshir? Nuk ka shumë reagim. Po të kishte reagim, pastaj edhe do ishte ndërgjegjësuar. Ju jeni dhunuar ndonjëherë psikologjikisht në jetën tuaj nga fëmijëria deri më sot? S'baj mend, po s'besoj. Në qëse do bëshit pjesë, ose do binit prej një dhune, si do reagonit? Se kam ide në parë si do reagoja. Mendoni se do kishit forcë të reagonit? Ku do reagoja? Përveç se në familje, ku do reagosh si të rukët? Po ka të fundit sigur është tuar, më shumë, sepse kemi ardhje Mendoni... të popullëcisë nga kranë. Qytetet ndryshme. Mendoni se personat reagojnë? Po, është mbartur. Ky problem është mbartur, nuk është se ka zënë fill sot. Mendoni se ne reagojmë në kohën e duhur, jo, si shoqëri dhe si absolutisht si individ? Jo. Absolutisht, jo. Si individ ndoshta po, po si shoqëri jo. Lën shumë për dëshiruar kjo gjë. Ju jeni dhunuar ndonjëherë psikologjikisht gjatë gjithë jetës tuaj nga fëmijëria deri më sot? Tash. Nuk besoj. Nuk besoj. Sepse vi nga një familje që nuk është përmendur kurrë fjala dhunë. Në që se do binit pjesë, ose do bëshit pjesë një dhune, si do reagonit? Sigurisht, në mbrojtje të drejtës. Do reagonit? Sigurisht.